I kemi pasur më shpesh në ekran duke na sjellur lajme nga më të ndryshmet, duke qeshur, ndonjëherë dhe duke qarë, po ndonjëherë dhe kanë qenë serioz. E kam fjalën për prezentuesit e televizionit Klan Kosova, të cilët vinë sonte në Prive për të shpalosur më shumë me publikun pjesën e tyre private. Çfarë bojnë ata, çfarë statusi kanë dhe si kalon një ditë e tyre, e ndjekim bashkë në story në vazhdim. Mirëmëngjesit të gjithëve, isha një një vizet e ditë. Dita nisë me ta, e njësoj përfundon edhe nata. Zgjohemi me kekën, pas ditën e kaloj me kushtrimin, e në orët e fundit të mbrëmjes, na pret na ilja. Janë këta tre nga prezantuesit e shumë të Klan Kosovës, të cilët i shohim e na shosrojmë për ditë, për mes emisioneve që drejtojnë. Madje nga njëherë i simpatizojmë, e ka raste kur shprehim edhe kritika rreth punës e tyre. Këtë javë, ata hapën dyert për Prive, për t'i informuar shikuesit, jo për atë që ne i shohim për ditë, por për privatësinë, për ditëshmërinë, familjen dhe aktivitetet e tyre jashtë ekranit të Klan Kosovës. Kreshnik Berisha, apo Keka i orës 7, është i martuar me regjisorin Blerta Zeqiri dhe kanë dy fëmijë, Zogun dhe Natën. A do me kënu pak? Kalojnë shumë kohë bashk, i ndihmojnë njëri tjetrit në punë dhe në shtëpi janë të barabartë. Duke qeni angazhuar edhe në gjëra tjera si realizim të filmave e spoteve publicitare, ke ka del të mosket edhe aq kohë të lirë. Kur si shashur me gjithë, si më konë njëri i mëngjesit. Dita e me është ndamë në dy pjesë, është prej 7 deri 9 gjysë të më dhënë klanë, të një prej orës 9 gjysë, këthena në shpe, i shpëndoj thmit, që më qikët në shkollë, dhe të një bojmë gati për punë tjera, varsësisht që farë punë është ajo. Provoj mjë ikë punëve të shpisë, shumë, ka njerë për shumë, kërë nuk është blerë të këtu, po kërë blerë të këtu punaj, ka njerë se po jo, mena me thmi, dhe më thoni që i thmit në përshkolla sane, kërë në konë ma të vëgjel, ishte isha ma shpesh me flejte, jo me andru pampesin e kështu, po ka shpia edhe me përgatit, s'kom qef shumë. Vodi me përgatit, omlet. Ane të buën, të bëjnë pak reklam, kështë unë e punë e kështë. Unë mas i kesh urë, zë për vetë e qita. A përdojnë blerë të najsan? Jo, a? Keka e ka pasë për obligim me shku, me i qufmi në qerdhe, me i marrë pe i qerdhës. Edhe ta një spodisha në tjera, që të më varësisht i ndajmë këgja shumë. Përveç punëve kështë të shpisë, cilat i ndajmë po pak me zarë. Kushtrim Sadiku nga Info Magazin jeton me prindërit të ti, zonjën Lule dhe zotri Bedriun, i cili po ashtu është gazetar me profesion. Kohën më të madhe, aje kalon në punë, por kur është në shtëpi, u përkushtohet prindërve. Në kohën e lirë, shpesher lexon, ndjek dokumentar, por ka raste edhe kur i kthen dhe kujton kohën, kur bën të muzikë. Mirë po për mu, si djalë kushtrimi, perfekt nuk ka kur këtë. I ka do, pak do lëshime në vogla, se në qohët më në gjesë. Duhet me thirë disa herë. Shumë shne? Pa nuk më përqenë, apo nuk po më përqenë, është me gjitha to se nama vetë nuk e tha, që ky duhet më martu ma shpejtë. Kjo është e armja. Nga dojmë me pas nipa, mbesa, se këtë kohë e kemi, që shi përshamu që i kemi tjerë, të dhe kjo është. Ajo mundet me qenë një kërkese e prindve, po më besoj që gjithë shka vjen në kohën e vetë. Kuptimin se unë nuk e kom planifiku një periud kohore ose një moshtë caktuar kër unë e kësha bo një gjithë tjilë. Kushtrimi privat është kushtrimi që unë me dhe qëmë njeri familjar. Jëmë rocker, kështu, po jëmë njeri familjar. Mundohem me i dhonë hapsire dhe kohë prindëve të mi, që të jetoj bashkë, mamën Lule që e du shumë, babën Bedrit që në po ashtu e du shumë, edhe një pjesën tjetër e kom
në Shkup, me mundësit e mija kohore, mundohem me i dhënë hapsir edhe vllaut, edhe motrave të mija, Shqipës dhe Besës, edhe vllaut krenarit i cili ka profesion po ashtu, si timin edhe, edhe mundohem me qenë njeri i afërt për familjen, të paktën për atë sa mundu, me di që krejt kanë ankesa për mu, nëse ndoshta edhe nuk i thonë publikisht në iherë. Ti këshyre se nuk e ti përmendsh. Naile Dema jeton me bashkëshorti Naimin, i cili po ashtu punon në Klan Kosova dhe vajzën Blinën. Jashtë orarit të punës, i gjithë përkushtimi i saj fokusohet tek e bija. Madje ajo lën keq edhe punët e shtëpisë, kur është në pyetje vajza e saj. Kohën e lirë kalon me ecje në natyrë, e kur këtë e ka të pamundur, ajo e zëvendëson me ushtrime në shtëpi. Një ditë e zakonshme imja e cila fillon në orën 7 mëngjesit. Zakonisht rallë herë ndodhë që Blina flan deri 7 gjysë ose 8, po të shumë të në rasteve zonë në 7. Fakt, po e kam manki kogja të letë për faktin që për dy arsye. E para që Blina është fëmi kogja i mbarë. E dyta për faktin që i kam edhe prindë Naimit edhe prindë mi, cilët janë jashtë zakonisht shumë të gatshëm me ndihmu. Dhe me u kujdes për Blinën pa asnjë diskutim, bile e kam për kënaqësi edhe shpeshherë ndodhë që të shtyhen, jo bere të na, jo të na. Kështu që është relativisht është e lehtë, nuk është e vështirë. Lecoj e ty të regom që është me lecoj. Oh, vikendi, në gjenë, shpesher rëmuj. Krejt Vanesa duhet me u riorganizu, përshkak se gjatë javës në mënyrë absolute prioritetet kam Blinën edhe Drekën, edhe punën e Drekës, me gjithë se më dimojnë shumë dy nanat, nana e Naimit edhe nana jam, në këtë drejtim se disa ditë shkojtë ato edhe për Drekë, po sido që tjetë ushqimin e Blinës, Blinën, edukimin e saj dhe ushqimin e saj dhe temin e kam njerë zakone shumë e rëndësi. Këto pun tjera edhe nëse nuk mëri me bo, absolutisht nuk e kam probleme dhe i lo gjatë vikendit shtu në dile. Po edhe nëse shtu në dile prap kemi vendos me dalë me Naimin me Blinën, prap i lo që ashto edhe i vazhdoj kurdo që kam ko mirë me to. Të thjesht dhe pa komplekse, kështu jetojnë dhe veprojnë jashtë kamerës këta prezantues. Keka, Kushtrimi dhe Nailja vazhdojnë të punojnë fuqishëm për Klan Kosovën me diom të cilin e konsiderojnë si shtëpinë e tyre të dytë.